Mirëmbrëma, shikues të nderuar dhe mirë se vini në Orën Nacionale. Sonte pran jush do të jem unë Benita Musolli. Gjykata e apelit në Hagë ka dënuar Salim Mustafën me 22 vjet burg, pra i ka ulur 4 vjet nga dënimi i shkallës së parë. Apeli ka refuzuar të gjitha ankesat e Salim Mustafës, përveç faktit se trupi gjykues sipas apelit ka tejkaluar kompetencat në lartësinë e dënimit. Besiani na sill të gjitha detajet në video në vazhdim. Kërkoj Zotit Mustafa të ngrihet në këmbë kur që të lexoj tekstin e plot të vendimit të apelit, të gjykimit të apelit. Anulon dënimin e njësuar me 26 vjet burgim për Zotin Mustafa dhe cakton një dënim të njësuar me 22 vjet burgim për Zotin Mustafa duke llogaritur kohën e kaluar në paraburgim. Gjykata e apelit në Hagë ka dënuar me 22 vjet burg ish e prorin e UÇK-s Salim Mustafën. Pra, ja ka hequr 4 vjet nga dënimi që e kishte në shkallën e parë, pothuaj se secila ankesë e bërë nga avokati i Salim Mustafës është refuzuar, përfshir ajo që ndërlidhet me ndalimin arbitrar, me akuzat për tortur dhe me vrasin e paleqme. Paneli i gjykatës së apelit ka konstatuar se në argjykimin e shkallës së parë ka pasur vetëm një gabim. Trupi gjykues ka dhënë dënim më të lartë se sa kanë qenë dënimet për krime lufte në Kosovë dhe në Tribunalin e Hagës apo në gjykatat ndërkombëtare. Si rezultat, paneli apelit ka vlerësuar se trupi gjykues i ka tejkaluar kompetencat duke dhënë dënim më të lartë se sa kanë qenë dënimet në Kosovë apo në vendet e tjera. Si rezultat, Salim Mustafa është dënuar me 8 vjet burg për dalim arbitrar, me 20 vjet burg për tortur dhe me 22 vjet burg për vrasje të paleqme. Duke i përmbledhur të gjitha këto, paneli apelit e ka dënuar Salim Mustafën me dënim unik të përbashkët 22 vjet burg. Të mërkurën, Blendi Fevziu promovoi librin e tij në Prishtinë të quajtur Takimet e mia me. Për te i diskutimit për librin e ti, Fevziu shfrytëzoi rastin të fliste edhe për Hashim Thaçin dhe gjykimin e ti në Hagë. Ai ndër të tjera shprehu kritikat e ti ndaj Osmanit e Kurtit duke i konsideruar ata indiferent ndaj këtij gjykimi të ishkrerve të UÇK-s. Nëse më duhet për Hashim Thaçin, jam ndjerë shumë keq. Unë insistoj dhe njerë dhe më ka ardhur shumë keq për këtë gjë. Unë mendoj që unë kam jetuar çdo ditë historinë e Kosovës. Unë e konsideroj sot Hashim Thaçin nga politikanët jashtëzakonisht mirë që Kosova ka pasur. Një kontribut jashtëzakonisht për Kosovë. Çfarë më ka lënduar tek Thaçi? E para është e padrejtë. Gjyqi që po i bëhet atyre, akuzat atyre e padrejtë. Unë kam pasur bindje nga eksperienca dhe nga informacionet që kam pasur, po më vërtetua që ata po gjykohen për linjën e komandimit dhe jo për krime personale. Edhe kjo është skandaloze. Ajo që mua më ka lënduar është indiferenca e disa struktura të shoqërisë dhe të politikës Kosovës dhe i këti gjykimi. Gjosa Osmani, Elbin Kurti, po të përmend gjithë, mështë këtu se kam frikë përmend njerës. Problemi kryesor është tillë, ata po gjykohen Hagë, jo se kanë qeverisur keq Kosovën, jo se kanë qenë kryeministra apo president, apo kryetar kuvendi, apo s'ka rëndësi të mirë, apo të qi. Kjo është një çështje që mund gjykojnë Kosovë, në qoftë se kanë vjedhur, kanë bërë korrupsion, le të shkojnë para gjykatës Kosovë. Qoftë kanë qeverisur keq Kosovën, janë votuar për t'u larguar nga pushteti, sepse politika të shkojë vot. Ata po gjykohen sot sepse në momentin më kryqaj, më të rëndësishëm të historisë Kosovës, ata sakrifikuan jetën e tyre, familjeve tyre për Kosovën. Ata po gjykohen vetëm për këtë gjë sot. Ata nuk po gjykohen sot nëse ishin politikanë të mirë të qit. Ata po gjykohen sepse në një moment kur askush nuk besonte që ushtria jugosllave mund të mundej apo që komuniteti ndërkombëtar mund të kthehej kundër Jugosllavisë, ata besuan. Dhe është një nga mrekullitë që po them, një grup djemsh nga 3-4 fshatra të një zone që mendojnë të sfidojnë ushtrinë jugosllave dhe që brenda një viti e gjys dy vjetësh arrin të bëjnë aleancë me strukturën më të madhe ushtarake të globit. Dhe them dhe njerë, kur vjen dante, këtë kam pasur parasysh dhe të librit, duhet ndash kontributet konkrete nga emocionet e tjera që ti ke me këta personazhe. Qëndrimi im është
Këta njerëz kanë sakrifikuar për Kosovën, sot janë atje për të mbrojtur një çështje të Kosovës, jo të tyre personale, dhe janë të harruar në një farë mënyrë. Është, kjo është e pa, për mua është e pa tolerueshme. Pavarësisht kushteve atmosferike, sot sindikata e punëtorëve të zjarfikësve protestuan para qeverisë së Kosovës duke kërkuar kushte më të mira dhe pagesë për rrezikshmërinë në punë. Gazetari ynë Burim Pasolli duke sfiduar edhe inspektoratin e punës në zanatin e tyre, vendosi që të interesohet vetë për shtypjen e këtyre punëtorëve dhe që t'i adresoj këto probleme tek organet kompetente. Videoja në vazhdim na sjell më shumë detaje. E ndjekim. Jena para qeverisë, para objektit qeverisë ku zjarfiksat, që shpëshën e, kanë me protestu për paga, për rritjen e pagave, për përmirësimin e kushteve njerës, para menëje një zjarfiks nëse pësën lëndim punë, nëse pësën djegje, nëse pësën qëfar do lëj dëmtime në rort punës, do të me i pagu, krej trajtimin do të me pagu vetë. Ti këshyrëm sakt cilat janë kërkesat e tyne, cilat janë kërkesat e juve për sot? Po, unë besoj kërkesat janë shumë qarta. E vetëm ja rrezikshmëria nuk aplikohet. Këtë dolmi për zjarë me të nahimin zjarë më vlo. Edhe? Qka? Rritja po nga me sigurinës. Kryeministri do të me pas pak nërgjeshe. Këtë dolmi për zjarë me nashkojnë në zjarë. Qka tjetër? Pa komend. So, më falj, një pyetje ekstra. So i keni pagat, aktualisht so e me rrugën? Vëlla, po, kur që hishtë ka levizë për e ligjit pagat. Rrezikshmëria ka hekë edhe 0-0. Qka i bjenë që shukë i marë më herët edhe tashtë? Në rast dëmtimin punë? Dhe që s'ka ku një pagat. Nuk ka kompensim, krejt du t'mi pagu veta? Krejt për gjepi. Në rartë punës nëse dëmtohësh, vetë dëshme? Po. Kërkesa kryesore për testë është rrezikshmëria. Qeveria o përkujdes që më na hek rrezikshmërinë zjarfikësa dhe krejtë. Edhe nuk jau kaj? E ka hek rrezikshmërinë. Edhe nuk na jep pas një garantë që ka më morë me qashtin rrezikshmërinë së tonë. Se na si zjarfikësa nuk i kemi pagesat e njajta. Me kënë? Me komunat tjera. Okej, cilës komunë? Na Drenose. Shumica komunë i kanë morën pagesën për vitin 2023, na zjarfikësa Drenosit jo. Është edhe më në shumë. Rrugat janë ju ka dalë hala? Jo, rrugat kanë dalë, po janë rruga shtesë, pëdrimet natës, festa e tira. Na kemi qenë zjarfikësat gjithë Kosovës, ka 24 orë kemi shërbyn Mitrovic, për kua kërke gjendja e ashtë zakashme atër, neve nuk në kanë pagu, kanë bon dalime. Okay. Po këtu është fajtore dhe komunat janë fajtore, jo vetëm qeveria, këtu është dhe komunat fajtore. Do me thonë këtu nuk premtojnë që kanë me jau? Jo, kanë thonë se nuk kene me marë. Komuna ka thonë që jo nuk ka budget definun për këtë arsye. Okay. Atjerat komuna kanë gjetë, të na jo. Qysh janë kushtet e zjarfiksave në komunën? A, zjarfiksave më nëva më spritër për kushtet motit për shetë që qëto kërkisa që këna dalë sot në këto qëto pare nëse në jepë qeveria këtë spital këna milion, sa uftafëm kretë. Po nuk është hera por që po protestojmë, deri tash nuk ka realizim të kërkesave. Peja e ku kushtet shumë si, a mune nuk është katastrofa, atë ajo është konë fabrikë. E kanë qurë për momentin si fabrikë është. Si fabrikë, si fabrik, mrena s'ka kushte kurfar? S'ka kurfar kushte dhe, peja nuk kanë kushte hisë. Këtë gjendje kështu, as me komunë, as me ministri, ka shkaktu probleme të thrapë pari parush, me thonë. Edhe kjo, me vite duke gjatë, krejt në dëmë të në korrez zjarfiksa. Andej, shtërot pyetja pse, për institucionet ku veprojnë, të gjitha benefitet i këzojnë, as një problem nuk e kanë. Të ndarjet bugjetore, thomë kështu, kërë që eshtë atë bugjeti për zjarfiksa, sigur tjetë modë ndaluar. A besoni për krejt zjarfiksa dhe Kosovës 4 milion euro e investime kapitale. Kjo është një papranueshme. Kushtet në Lipjan? Kushtet në Lipjan katastrof. Nuk është një raport që i bi media, atë çdo media koni ka vizitu bazën tonë, është katastrof. Mirë, ma. Qysh është gjendja? Shumë keq. Ai shumë shku me këtyr tani. Lirë. Lipjan. Mas protestës mund më shku me shikue e shëllë vet. Tmerr. Na po presëm kur të përfundon protesta, na than edhe disa kolegë zotnis këto, që komuna e Lipjanit e ka gjendjen ma të ronën prej zjarfiksave të krejt Kosovës, kështu që na kena me shku në Lipjan,
me vizitua dhe me po kushtet e punës ku punojnë ta. Ta shjena të departamenti i zjarë, përshëndetje, si, të departamenti i zjarë fiksave në komunën e Lipjanit, që të pëmdohet për i maj kam po kamiona tanit, okay, që aty e kishin zyrën më than, hajde shkojna të këqyrëm kushtet edhe tingojna prej afër ankesat e tyne. Përshëndetje, si e, a e mirë, a e lo, përshëndetje, si e ne, a e një mirë, që përgallën e, a vë lovën e, që kjo do me thonë është ambiente kurreni, a? Kur sjeni në teren? Po, kur sjeni në teren, që të rrinë? Po. Kushtet, qysh? Kushtet që pishevet, në gjithë me kam jetë, që 20 vjetë që shtu jenë. Qëfar kamiona i keni, qëfar? Po, shumë të moqë më janë, shumë të vitit, dukun 85. 85, a? Shumë të moqë më kështu qysh. A jënë funksional, a keni probleme, a jënë tha gumat? E, gumat jënë katastrofë. Mërë me në 5 muj, një gumë dhe e kemi prit. 5 muj, a? 5 muj dhe e kanë dëru që tash. Ok, ku e keni për shambull kur ju lajmërojnë, kur ju kontaktojnë për nej emergjensë, në cilin telefon përgjigjni? Vesh telefoni që a, që kjo telefoni? 3, që. Ok, apo funksionan? Po, tash e kanë shumë as 3 mujve, kanë shuen. Do me thonë 3 muj ju nuk keni pas as telefon? Jo, jo. E që shu kanë lajmëru njerëzit për rastë? Unë për shambull u dhesh në rrimin tem, e kum leon numërin tem, sa kum qilu në drim, për shambull dëmëtor, pitetve dhe në 7. Kër arra tjetë në ndrym të vetin, ose kanë arë politikja që të në kanë lajmëru. E për një telefon kini mit? Si kanë bërë pagesa, dhe kena akon i shkyqën 2 mujtet. Për shkak të pagesa? Për shkak pagesa, thëshin. Kush si ka kryu ato komuna? Po, kush i ka obligim? Nëse kim? Normal. Kush i ka obligim? A shkujna kurene? Po, ta shi kanë kry, ta shi kanë shu. Okej, këtu e pas një ngrose, a? Ngrose që, në dzejmja zban, ose ato i aprish një alet në Gjermani do të një alet. E për punën e rëzikshmërisë? Rëzikshmërisë se ka përmen qeveria s'kem në nevës në kalet. Do me dhonë s'ko si vërim shëndetësor? Ja, kur njetë. E nëse hentin flokë pëzojnë? Po, allo, he, ketë, unë e 2-3 arë jëmë vëra, që 20 vjetë që punaj, ketë me shpenzimet mija jëmë shkuen. Qysh, i ke pagu, do me dhonë prajtimin me pare të unë? Po, normal, këtu s'ko si vërim, s'ko kur gjë. Edhe pse je lëndu në rrët punës? Po, normal, në rrët punës, jëmë shuru me mjetet mija. A t'ka kushtu shon? Pa, s'ka kushtu qa shon, 5-600 euro, amo. 5-600 euro, amo, rogën, sa e kini rogën? Qëtas rogën, a e kini 530 euro. 530 euro, a? Po, pa rëzik shmeri. Pa rëzik shmeri. Na kanë hek rëzik shmeri. E, apo ja u paguin këto... Ja, ja, heç, komuna ka posë mi qitën. Orë të shtes. Jo, asë në rrimet notës, asë ushimës, asë ditë fest, asë kërgjë s'ke. Asë orë të shtes, do me përgjë. Asë një herë, si ja ka bagua, ja, që tashtë? Një dy herë i ka qitë qeveria, na kemë landën në Gjëkat, pe, që ka hinë foqin 2010, na kemë landën atje, ka e fitojmë atje e këthejna për kravish shtynqështë. Do me thonë, ju vazhdëni me qenë pasigurim shëndetësor. Ja, pasigurim shëndetësor, kur njëtë s'këna posë. Kur njëtë, a? Heq. Qëto, që ka fa këtu? Të dhuma fjetës, është. Dhuma fjetjes, a? Që të flene, kush është kujdestar, a? Ja, kujdestari flene a ne. Kujdestari okay. S'flene, është që të telefonit. Po, na okay. E kemë rënë. A i përshemën nuk ka nevoj me shku në zjarë. Këta zjarë fiksat, u dheqin ndrimit, kuna ti bje me flene të flene. A ne kujdestari e merë lojmin i thirë këta, shkujnë intervenim okay. E kaqë. Kushtet këto për me flene, që shi kene? Katastrof. Pesi kena hinë punë që i zëtë vjetë që ta ka uqen. Po, a? Po, asë njëherë nuk është... Shtë ju, ka t'jenë ruse, të ka uqa që ta janë krejtë. A këqyrën banjën, ta shpojina të banjë e zjarë fiksave në komunën e Lipjanit, që kjo ba... Usë më falë, hina mos, zbona mirë në shta... Hina mos, hina mos, se të këshirë qëro. Qëre... Zjarë fiksit e Kosovës, që të i pas kanë qizmet, helmetat, banjëja tjetër. Tash të kamionat, Anit, me shë hajde, okej? Okay. Qëfar tipi është kjo është? Finlandes është kjo, Mercedes, tip Mercedes. Qëfar viti? A, viti që të nga 79, të veqë. 79, a? Të veqë, a është? Iron me u vëzit, me krypun me të... Iron nuk është, po këtu shana kanë falë, dhe në cjanë. Po, a? Po, okay. Me.
Tu këtë kamionat i kemë shana qërë, ata rrinë jashtë. Ata përshamë jashtë për dërimit është taj. Se do të mja derdhë ujnë tash. Se ngrinjët. Ko u i mërana? Jo, ja, për ja këna derdhë ujnë, për shka këtë dimnit në ajë sko garajt, do të me kona jashtë funksionit. Do me dhonë për shka këse sko garajt, sko ven garajt ja, për të? Ja, sko garajt, ati ujnë, se ta ngrinjë me pumpë me krejt. Tash ajë së është funksional, ja? Jo, që tash jo. A, mujna me hypë këto? Po, dhe. Me... Hajde anit, t'hype mrena kamionit. Opa. Full plohën këka. Ja, pa lejës për slivrit. A? E di që zlejës këj pali... E di që slivrit pa lejës, po veç po më interesën me po sa e kini komod këto eksperiencën kër hypnin të. Ja, sa është? Ska komod. Ska komod, këj gërgjë këj vjetër është. Po, s'ki shka me po që ti do t'migro. A i loni ne i herë këta? A? A loni ne i herë? Po, po, i lona. Na, se këtu përshamë... Jo vet i loni? Vet i lona, na. A keni për obligim vet mi pastru? Jo, obligim, t'i kush e kotën të jenim për mi pastru, për kur që 20 vjetë këta s'en pastru, na i pastruj na vet, kur ne e shuën që jenë zhy, e na kemi pa ditë komunën, se budget, përshamë na me letra i ministri. Po. Me budget jem në komunë, rrugat i morën për komunës, në spedim, a ne, shka atje se shka ministri, shkojmë atje se komuna ju pagun. Okej, okay, okej, okay, na qëta shte kena me shku të komuna e Lipjanit, kena me kërku për i kryetarit për gjithësi, për qështje në orëve shtetë se nuk ju pagun. Hajde tash po shkojna të kryetarit, a një gjithë për lembe derën qelë, të kryetarit i komunës me adresu problemin e orëve shtetë, pse ka diskriminim. Pse disa departamente tiks komunave i marin, do me thonë, shtesat e orve shtes, financiarisht rimbursohen, ndërsa disa tjera jo. Një prej tyne është komune e Lipjanit, shto që kena me shku të kryetari i Lipjanit, edhe me pytë. Ej, far komune të mirë mëre pas ka Lipjani, asë njerë s'ko këna konë. Najso dhe ndryqimi, bredhe. O, sa bukur këka. Përshëndetje si jene, zyra e kryetarit, ku është? E kryetarit? Po. Këqik ne, ja? Hej, sa bukur mëre. E këqyrën qëto? Ku është mëre? Nonën e majtë në shta. Cila është zyra? Majtas. Majtas? Këto, a? Përshëndetje. Se je kryetar? Që përgallan? Si, përrem. A hollodhësh? Po, direkt, sa mos me hukë. Mirë, përrem, mirë se erdhe kapak. Kryetarën sa erdhe prej departamentit zjarëfiksav, po. Më than ankesën kryesore që e patën që është kompetence komunës, ke që është ja e rimbursimit të orve shtes. Nuk i kanë marë paret e orve shtes. Pse, kryetar, pësë si keni? Jo, në fakt nuk është qështje e komunës farë, është një përgjithsi e dy fesht. Dhe, ministris, a i dhe komunës. Po në qënë ministri, ministria... Po kanë të drejtë, kanë të drejtë, shika. Në ministri ka pos një uzim administrativ që në shtesat që merën për punëtor, për gjithë punëtorët, në 1% dhe 2% nga bëgjitë totali i komunës, e cila nuk mbulon shtesat jo vetëm të tyre, po të shërbimeve të tjera që janë. Në kodër të administratës dhe tash së fundi duke të kanë zirë në uzim 3 administrativë me cënjë mundësovët të paguen këto shtesa. Okay. Dere tash ka pos të loshë administrative të cilat nuk me kanë leu zgjidhje. Me budgjet komunës? Apo me jo, jo, shiko, budgjeti është i nivellit qëndror, i cili ju ipet komuna vetëm për të distribu si pas uzimit tyne. Dëmonë vetëm e lujmë atë rolin ndërmjetësus. A ja u si ka komuna. Një paret pushtiti qëndror për me i pakur? I kanë qitë, po jo në sasin për shtesa, vetëm për poga. I kanë qitë për mirë. Poga. Për poga, domthonë nuk ka qenë pozicion i mjaftueshëm për të mbulu edhe këto shmendje. Në fakt, problemi i zjarfikës është problem i ka më të shumë i pazgjidhur për cilën nuk kanë angazhim konkret që të duhet me uzgjidh, sepse nuk vetëm Lipjan. Në komuna të tjera po i mërshin, departamente të tjera, mund të ketë raste, po mund të ketë raste, po bëre mund të ketë raste, sepse shuma totale e mjetëve në poga dhe me ditë për zjarfikës duhet më zbërthy për numrin e punëtorëve që janë atë dhe për pogat shtesë të tyre. Dhe kur këtë i zbërthen atë del që shuma mjetëve është e vogël në raport me pogat që duhet të morën dhe shtesa që duhet të morën. Kur kanë më dalë kryetar parë? Unë po besoj që
janori, fundi janori, du të me zgjidhë këtë çështje. Fundi janori. Ne kemi adresu, bërëm shkresa, kam qenë personalisht të shefja me vësat janë Prishtinë, dy herë jam taku, kemi kërku edhe çështjet e tjera që janë të nevojshme dhe së fundi kemi nënshku një memorandum për ndërtu një objekt të ri atë, dhe të ndërtojmë një objekt të ri, dhe kemi kërku që të shpallet konkursi ma shpejt për shefin e brigadës që quhet atë zjarë fikës dhe për një zyrtar tjetër që ka shku në pension për disa punëtor tjerë. Do me thonë kanë me undo fundet, se ata kanë demoralizu, se ishin nuk kena me i marrë heq. Jo, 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 unë me ne që kanë me i marrë, ka një vonesë caktume, unë me ne i fund janore du të më zhjithë. Fund janore, ta? Fund janore, okej, na kena me undo këtë prapë, kryetor, fund janore. Veqitim e pote, veqitim, s'ka kone fështirë bërim, ke me kry kësë vetë. E shtirë për punëtor zjarë fiksat. Në fakt, me ne që janë keq, bërim po e thëmë fjore në fundit. Unë menoj që janë keqë zjarë fiksit duke u trajtu në gjithë nivelin, jo vetëm komunën tonë, për në gjitha komunat. Okej, kryetor. Dhe kjo është një farë përgjithsie e nivelit qëndror, neve komuna na vetëm si statistik jemi për të qitë mjetet e tyre në emrat e tyre. Okej, ata i pas kanë qitë mjetet me gjithë qeveria. Kështu që na kena me orë në fund janorit, pra apë një shola është e kërymë. Pa problem bërëm. Që kjo punë, fajmë dirit shumë, kryetor. Ishte knaci, punë pa, suksese. Të në zonjë, kalion mirë. Qika, a ke që kine i dolja? Djatha. A qëto? A është dolja qëto? A, nej. Okej, e pot kryetori i komunës në tha që shtesat, eventualisht deri në fund janarit, faleminderit, në fund janarit kanë me u zbatu, na kena me ardhë prapë në fund janarit, sot një muj jorë në shtab me 30 janar, deri në ditën e fundit kena me prit, kena me shku të zjarë fiksat prapë, me këqyra i kanë marrë shtesat, prapë kena me ardhë të kryetorin nëse eventualisht nuk jenë ekzekutu pagat, nuk jenë ekzekutu mjetet e orve shtesë, kështu që për ndryshe nëse ju pëlqen që a bëj, ju pëlqen kontenti jam edhe ju dalë shpesh. Kështu, hajtë mos pritoni një follow, bërim pacole, follow në Instagram, Facebook, follow nacionale videos në Facebook, nacionale zero në gjeni në TikTok. Hajde, përshëndetje, si e, a jetu do, delë shli, pa ndire qëmë, tëmë. Një kompleks banesori pa parë deri më tani në Kosovë po ndërtohet në Prizren. Kompleksi Park Hill Residence me një koncept prej hoteli me 5 yje ju ofron një jetë luksoze. Ndiqeni në vazhdim. Fjalet janë për të ndëruar, e krye negociatori Besnik Bislimi është një prej politikanëve që i qëndron vërtet Besnik këti parime. Si do qoftë, kjo ndryshim i qëndrimeve mund të shkaktoj konfuzion për qytetarët, andaj në vazhdim Miranda do të ja u qartësoj më shumë këto kontradikta. E ndjekim. Kemi hezitu të japim komente. Kam dërguar vrejtjet, komentet. Dirisa, po e dëgjoja mbrëm intervistën e Besnik Bislimit në Radio Televizionin e Kosovës, Uskuqa. Ishte e turpshme. Ishte në kundërthënje të plot me atë që kishim dëgjuar më herët. Që, pash zotin, dëgjojeni këtë deklarat. Ne si qeveri kemi hezitu të japim komente, se përsa në qo se japim komente, edhe ato komente disa sosh integruhen, një farë mënyrë drafti fillon të marrë dhe autorësi të qeveris. E tash, qëtë që ka thosht e Albin Kurti me 14 nëntor, pra një muaj më parë. Unë kam dërguar vrejtjet, komentet, kritikat e mija për këtë draft me datë 24 tetor. Pra, Bislimi thot që s'ka ndërgu komente. Kurti e tregon edhe datën kur i ka ndërgu komentet. Kjo është për turp. Më pas në intervist, Bislimi na thot edhe se, për kundër që ka kishin thënë deri tash, nuk e kishin pranuar drafti në fjalë. Para mendojni, dy muaj më vonë na thonë
Jo, se kemi pranuar. I ram pishman që e kanë pranuar dhe i ram pishman që kanë dërguar komente. E për amatorizmin e tyre, as nuk skuqen. Kush mund t'i marë seriozisht këta fëmitash? Jo, shpërndajin e gjithë që tashojnë sa më shumë njerëz këtë turp të turpit. Deputetët Gjavit Haliti dhe Arben Gashi sot përveç pjesëmarrjes në seancën parlamentare në kuvendin e Kosovës, detyre kishin të paraqiten në një seancë gjyqësore, në rastin ku Haliti po akuzohet për sulm ndaj deputetit të LDK-s, rast ky që kishte ndodhur në maj të 2018-s. Sidoqoftë, për shkaqe shëndetësore, i akuzuari Haliti nuk arriti të marrë pjesë në asnjërin prej këtyre seancave, duke rezultuar që kjo e fundit edhe të anulohet. Pamjet në vazhdim na i sjell Eriola. I cili përmjet kamës të shërbimit gjyqësor sa që ndiftuar një mënyrë të rregullt si që të rezultuar nga se dërgesa për dërzim personal e datës 31.1.2023. Mirë po që, lidhur me të njëjtën, gjykata ka pranuar një parashtresë e të ndihmuar kërkesë për shpyrjen e seancës në datë 4.2023 nga ana e mbrojtësit të kategorisë avokatë të kryeshit të veshit, përmes cilës parashtresë njoftohet gjykata se i akuzuari për datat 14 dhe 17 dhjetor të këtij muaji do të udhëtojë në drejtë të shtetit të Zvicrës. Në këtë adres për pasirë për të institucion, katër gjykata do t'i dërgoj shtes në adresin si në shkresën plëndës dhe do të shqyrtej në ti pekshimin të ordesës për vërtetim adresë të tërzim pesit për shkak se në disa raste ka qenë pa mundur t'i dërzohet shtesa në adresin si në shkresën plëndës. Në nga shkresat të plëndës rezultant se i njëti më shumë se njëherë kanë munguar në sancën për shqiptimë gjithësor, shtë që mungesa ti ka qenë dhe ashtyrën se të sancën një përbojtë. Ani pse, në parashtesën në lartësi kur nuk është bashkëndit rast një probë, se vërtet i njëti ka posë për sa të në një të njërë njësot. Nëse keni për të udhëtuar këto ditë apo planifikoni të udhëtoni nga 1 janari, na lejoni që t'ju njoftojmë se Ryanair ka sjellur revolucionin e çmimeve të ulta në Shqipëri, duke ofruar kështu 17 destinacione të reja për në dhe nga Tirana. Nxitoni dhe rezervoni vendet tuaja. Një ndër përvojat universale në festat e fundvitit është sfida për të gjetur diçka argëtuese mjaftueshëm për ta shikuar. E Nacionale do të kujdeset për juve edhe në këtë fush, duke ju servuar kështu një program të pasur e plot surpriza. Burim Pacolli në vazhdim ju sill prapaskenat e disa prej këtyre përgatitjeve. I ndjekim. Njerëz, me të spesbulloj datën, ma mirë, keni me po vetë, tajnën, ko me pas një mision me një program dë vitit të ri, Nacionalja ko me organizu një program për vitin e ri. Hajlo nuk e ko me informacionin ku ko mu shfaqë, veç ko me kom fajra, edin so kontenti është aty, ej. Me 2 janar, ne ose 2 janar, musulmoni për gjedz, siguroni me kom para televizorit me na këqyr, unë e ko me bo me tajnë, s'po dija me zbulu bre ani që të sen, se dija guzoj me full, a guzojna me full më realel,
s'pëna thot san. Qito, po menej me bu si salon, komplet me udok si salon, edhe me orë tajna, edhe me bu një intervist me të, me ndrejt bredhin ma mirë, se qështu sështu më pëlqy, edhe me, ti e ke, ti Anita? Me bu ma najs në i qysh, edhe me bu, me bu pak ma fun në i san, me kon të vesh dytë në pijama, me kon një farë strukture qëto, na kena mushi dhe me kosh në salon, po s'ko me kon në salon, ko me kon në ambient nacionales, po ja vlen, ej, për ndryshe pytje që ja bëj intervista është kejterila, ko me ngut s'pa këtajnën, qështë qysh, kena me diskutu për sane, pak ma gjën. Unë me nëzis po pres, jom shumë excited, mirë po që to, më thanë që ko nevoj për investime, ko nevoj mi bled do sane, Halili po menon me ndru bredhin kërejt, Halili mi kalzon veç mu. Kërkesa, do me thonë, unë do na mu morë me kitë pjesën tjetër, ta është do të me shku me bind beratin, atje, me bind po dhe për pare që ajo po është pak. Me sa pare na vynë, Halil, për me putësi që ashtu që po menon ti? Qëfar shume? Paka shumë me ditë, kur qëkojën ati që kam mi thonë? Një dyqinëshe. Dyqinëshe? Një 200, okej? Okay. 200 euro. Ta është do të me shku mja lup 200 euro beratit, po ndo këtë s'ka ka këto. S'ka ka beratit që. Prend. A është beratit i knej, njere? Së është ta? Së është beratit? A e kini po sët beratit? A e kini po ber? Më në gjës. Po thot e kina po. Hej, a e di qa mujna me bu? Mja nis, a e kini po beratin bre nika? Dorema, ta kujnë shumë po kryje, qa i jetu më? Kën e ke qit? A e ke krya? Ti këtu, qëtë 60 sekunda, qa e kini këshyre, këtu e këmë qit? A i ke qita, qita është, qita është jëmë të umor me nisan, qita është dhije kryna, to, au bo. Mujna me i shkru na, hej, në këse mëre, në... Po kësë për rëmbë njëri në qatë, nuk është të nejtë në qatë beratis, pishkon vësh një tek, pishkon ti ku i mosht, hej, kërën njëri, a di qa mu kujtu, me i shkru në këtë apin 1-4, 1-4 njërës, 1-4, e kena, hej, a di sa shumë në kaletsu mëre jetën 1-4, ku mos më marrë me banka transakcionet, po na dalin me njerë më rana sekundit, 200 sekundit nështa, nëse e downloadën për shambull appin në Play Store, qëre, 1-4, veç që të shkruna me beratin, hello, më ka bosja pas në këthy, që së du më pas ka shkru 1-4, si në beratë, A, më nësh... Qysh mi a shkrujt, bre? A, më nësh... Me... Na... Gjeti, jo, po. A, më nësh me... Na... Financu... Një skin... Për programin... E vitit të ri... E cila... për një skene programit e vitit të ri. Qysh mi a shkru ndryshe bre, ta është të pare, qysh me shku ma shpejt? Anit, me intervenu në disa pjesë të skenografis. A pi thonë mirë, Halil? Ma mirë, atës s'kisha di mirë. Në skene, qysh me i thonë njere? Me ka një të shku? Po, qito me beratin, 1-4, a e ke marë? Po mre, ka. A e ki? Vë që të shkruna me të, edhe këto për t'i qetë me njëherë njëri, transferet, qa do që i ki për roga, për kësi sane, vëq... Mas 3-ve, 4-ve me bërë, po, o, shumë pe kom që të sanë, te për, po, tani të nesër, man, me që lu vikend për ngullësh, për 3 sekunda për dalin pare, t'imaginaj e njerës. S'kesh me t'jep, ma shpejt si shtin kërin. Qata dhe, ku, se si të më thëtë, si të shtripi me banka, me kësi, me njëherë kom një farë stresin, kry një farë... A vedin, fix,
Alili po thot që duhet me intervenu me disa pjesë të skenografis. Po, po, të cik, po që shmi thonë që shmi dollë të paret. Që mi ali paret. Thuj ka me pik spori, thuj del shumë mirë. Skenograf, po dhe i thash, e denke. Po, e për me dollë thuj shumë mirë, vynë dole, qështu. Skenografis, Halili po thot që dohet me intervenu në disa pjesë të skenografis të cilat një zgota më pak. Se dim sakt sa kushtojnë. Të cilat nuk e dim sakt sa kushtojnë. Po që dënë me bo mirë, mirë po, kur të kalzojnë asë sa bo. Mirë po, me 200 euro. E përthekojnë a besoj. Po besoj, ne i sinonim të përthekojnë a mja gjithë. Besoj që del knatëshë. Po besoj, po beson Halili, me 200 euro, po beson Halili që kompletohet. Qa tjetë kusur të i blena mandarina, së shtë të lepë? Qka të metë kusur, i kishim ble do mandarina. I kishim ble, qka të metë kusur. Isha Allah, hajde, a mënësh me në transferu. Që e këthej njëre. Edhe i ki, ok, u bo tash ta bëj transferin, më shëllisy të qeli edhe i ki rapet më la që ka ma ka po. Që erdhen, mësë ma që tash me ma këshyra të shumën. I nise, sek, 200, plus 200 euro. Hej, Halil, mi nisi paret njëre. Qysh, po, tash te berate. A e ki qitë one fore njëre? Qëre, mere qito, mere qitë one foren. Se ti punin ju? Po, krejtve në ka thonë me qenë. Te për letë, hej, ngom. Qëre, si ti transferon... Si ti transferon paret, a bëdin mrena 3 sekunda vë dvini. Jo me prit ashto, dere a i kanë zonë ata në pauzë, a i kanë zonë masorarit bankën, one fore njëre, me njëherë për 3 sekunda, u knoqa me të mre. Ti për letë po manovraj, edhe për rësi po bëj shumë nice me to. Hej, Halil, e qka do të me bot ash njëre, qka do të me ble, sakt? Që një, i ka më në paka shumë si ide, po a ki vak, dhe nëso punë në ne? Dhe nëjse në shtatë pas na mu të aku me tajnë njëre. Ani, mas mirë kur të aku është me to, të den edhe jo paka shumë që keni ide. Po qito në amshelin, do me thonë. Po, ja, qëto në 200-ën e kite one. 200-ën e për tëka, u kry, perfekt. Edhe, po, edhe na konfirmoj me bli mandarina. Si ti në porët këtë bohën. Po, qëta dhe ti për nice. Hej, qikaq prej me e njerës, vëqe po është nëvojshme për kom qef me i bua dhe backstage-in. Ka njëherë storjeve me këqyrë qka heke jo ne, qëre bre, sa mirë me dy qira këto balona, qka heke jo ne me materializu një storje. E di që do këtë, kur del aty, do këtë këgja easy, këgja ma spontan një janë, po është një varë punë e mëra pa që botë, që nuk del në kamera, e që është e domosdoshme për me plasu produktin, që është të qyshe plasaj dhe qyshe merë në jo. Ky ishte i tër materiali që kishim përgatitur për ju shikues të nderuar, për të gjithë të tjerët që nuk mund të na përcjellin në këto kohë. Mos harroni të na gjeni në kanalin e Nacionales në YouTube dhe për të gjitha video raportime tjera në faqen tonë Nacionale Videos në Facebook. Miru pafshim nesër mbrëmje.